Pas një pauze disa mujore me ardhje në kryetarit të rritë komunës të Tetovës Bil Alkasami, sot kanë rifiluar punimet për bulevardin Blagoja Toska. Punimet priten të zhvillohen me intensitet të lartë dhe të mbarojnë në afat sa më të shkurtër kohor. Pritjet mbaruan, tani më rifilimet e punimeve nuk mund të numrohen, pasi që nga dy mandatet e ish kryetarës komunës të Tetovës të Utarifi, 10 herë punimet për bulevardin Blagoja Toska janë ndërprerë dhe kanë rifiluar. Madje shumë herë pjesëmarrës në fillimin e punimeve, gjithsesi rifilimin e tyre, kanë qenë edhe udhëheqës në nivelin qendror të shtetit. Punimet në bazë të afatit të parapar pritet të zgjasin 90 ditë, ndërsa për detajet të tjera detajisht në një presë konferencë. Opinioni publik të mërkurën do të njoftoj kryetari i komunës të Tetovës, Bilal Kasami.